Ogerta Malasirliu, ministrja aktuale e shëndetësisë që një zotë e di se përse është ende në këtë post, duhet të ishte arrestuar kohë më parë për një sër skandalesh në shëndetësi. Që nga abuzimet seksuale që ndodhin me pacientet femra në QSUT, që nga korrupsioni i bluzave të bardha, që nga rrjepja që i bëhet halexhinve nëpër spitale dhe deri tek miliardat e pafundme që ka dhënë për oligarkët e farmaceutikës nëpër tendera medikamentesh dhe pajisjesh mjekësore. Por jo vetëm që nuk i ka hyrë asnjë gjëmb në këmbë, por përkundrazi, ka lënë pa bukë edhe jetimët e shtëpisë së fëmijës Zyber Halluje në Tiranë. Nuk është në një denoncim do si do, por është vetë kontrolli i lartë i shtetit që e ka vënë me shpatulla pas muri Manastirliun. Shtëpia e fëmijës Zyber Halluje administrohet nga Shërbimi Social Shtetror dhe ky i fundit varet nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Sipas një raporti me Përmasa, skandali nga kontrolli i lartë i shtetit mësohet se fëmijët e pambrojtur jetim në shtëpinë e fëmijës Zyber Halluje janë keq ushqyer, duke u ushqyer më pak se sa norma ditore. Në këtë mënyrë, fëmijët e gjorë nuk kanë marrë kaloritë e nevojshme sipas normës së përcaktuar. Rasti merr përmasa të mëdha pasi rezultoi se keq ushqyerja e fëmijëve ka ndodhur për vitet 2019, 2020 dhe 2021. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, kuota ditore në lekë shpenzuar nga institucioni për blerjen e ushqimeve nuk i është përgjigjur të njëjtës sasi që fëmijët duhet të konsumojnë në mënyrë që të jetojnë shëndetshëm. Lidhur me samërsi për kontrolli i lartë i shtetit, kërkon në raportin e tij që Shërbimi Social Shtetror dhe Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale të marrin masa për të nxjerrë përgjegjësitë dhe për të bërë ushqyerjen e fëmijëve brenda standardit ushqimor të vendosur. Kontrolli i lartë i shtetit konstatoi se Zyber Halluje duhet të shpenzonte 19.400 lekë në ditë për fëmijët jetim, por ka shpenzuar realisht vetëm 11.900 lekë në ditë, ose 7.500 lekë të reja më pak. Kjo është një diferencë tepër e madhe, e cila është hequr nga goja e fëmijëve jetim për 3 vite rresht çdo ditë. Por skandali thellohet akoma më tej kur mësohet se ushqimet e servirura për fëmijët jetim nuk kanë qenë brenda standardeve të cilësisë dhe sigurisë ushqimore. Kështu, produktet dhe nënproduktet e mishit nuk ishin të dhëna për vulën e kontrollit veterinar dhe certifikat veterinarie. Bulmetrat e përdorur nuk ishin certifikat të cilësie, analize, origjinën, masën, apo datën e prodhimit. Përvezët nuk caktojnë nëse furnizimi ishte bërë konform rregullores për normat e tregtimit të vezëve, ndërsa për bukën e grurit nuk evidentojnë nëse plotësonte apo jo standardet të shtetërore.